Sondazhi i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim bashkë me Institutin Demokratik Amerikan zbuluan një zhgënjim në rritje të shqiptarëve ndaj qeverisë, opozitës dhe ndaj mungesës së transparencës së tyre për financimet. Sipas sondazhit të publikuar sot, shqiptarët pohojnë se janë të papërfaqësuar dhe të shkëputur nga qeveria dhe nga opozita, dhe 2 të tretat e të anketuarve shprehin pakënaqësi në rritje ndaj tyre. Më shumë se 2 të tretat e qytetarëve nuk marrin dot informacion dhe politika sipas tyre qëllimisht fshehtë dhënat se kush i financon fushatat zgjedhore dhe kandidatët për katës dhe se si shpenzohen këto para. Qytetarët pohuan se ata e shohin më shumë veten të angazhuar në nisma qytetare se sa në nisma politike. Votuesit e pavendosur, shumica ndjen të papërfaqësuar nga partitë politike dhe pjesa tjetër mendojnë se partitë politike nuk e kanë mbajtur dhe nuk do t'i mbajnë premtimet e tyre para zgjedhore. Qytetarët ndjehen të papërfaqësuar nga partitë politike dhe shprehin zhgënjim nga qeveria dhe opozita, ndërsa gatishmëria e tyre për të marrë pjesë në votime ka rënë me mbi 20%. Angazhimi partijak i qytetarëve ka pësuar rënje nga viti në vit dhe përkundër kësaj shihet një angazhim në rritje për të përfshirë në çështje komunitare që u interesojnë atyre drejt për drejt. Qytetarët janë shumë kritik për transparencën e parlamentit. Vetëm 3 nga 10 anketuar pohojnë se parlamenti ka qenë transparent vitin e fundit, kur edhe nisi pandemia COVID-19. Në një masë të madhe, qytetarët e anketuar janë pro votimit të drejtë për drejtë kandidatëve për deputet në zgjedhje sesa për listat e mbyllura të partive, duke kërkuar që të eliminohet ndikimi mbi këto lista e kryetarëve të partive, si dhe të përmirësohet përgjegjësia dhe llogaridhënia drejtë për drejtë në parlamentet e deputetëve. Të rinjtë shprehin interesim më të ulët dhe informimin më të pakën ndaj politikës. Ata janë pak të interesuar për programet e partive politike, për parlamentin dhe akoma më pak për individet deputet. 2 të tretat e qytetarëve thonë se informacioni është i rëndësishëm për ta, por nuk e marrin dot atë. Ata pohojnë se mungesa informacionit mbi financimin e partive politike ushqen korrupsionin në vend. Për shumicën e institucioneve ka një rënje të njohurive dhe të informimit publik. Të anketuarit shprehin shqetësim se politika dhe Shqipëria drejtohet nga një grup i vogël njerëzish dhe nuk ka hapësira për individë talentuar dhe me integritet. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.